nëse ne do bëshim aleancë me një nga grupet, po themi, në mënyrë rastësore mund të ndodhte që kandidati tjetër mund të ishte më i mirë dhe votat tona mund të lipseshin apo i duheshin më shumë atij dhe mund fitonte. Kurse bërja aleat me një nga grupet natyrisht të vënë një llogore. Kjo mund të çojë në atë që fund fundit mund të ketë një shpresë se ky kandidati kundërshtar, po themi thoj që të fitojë, ndoshta ti me ato 500 vota tuaja, po i vota tuaja. Mund edhe ti çosh dëm. Falgoni, do. Kurse përse për këtë të dërgomtarëve këtë e bën akoma, po, se dërgomtarët po të kishin hyrë, kishin këto dy pjesë të PD-s do ishim të lumtur. Jo, aty ka ndërhyrë ata. Ku i kanë mendë kënë dërgomtarë me thosë çfarë? Jo, aty ka ndërhyrë, po sa pyeta nëse ka ndërhyrë tek aleatët. Fare thjesht. Po të puqin këto dy grupet, ato dërgomtarë, ato partitë popullore.